kam nisur pasionin për të bërë DJ diku nga klasa 5. Nga klasa 5? Po, ka qenë një gjë shumë e rrallë. Edhe kam qenë shumë e frustruar sepse në atë kohë ka qenë një profesion tepër maskullor. Edhe sot që flasim edhe janë të rralla vajza DJ. Dhe kur unë e tregoja që kam qenë të bëjmë DJ, ishin gjithmonë njerëz që thonin, "Ua, po si, kjo është një gjë që bëjnë çunat, gocat nuk duhet të jenë në këtë pjesë."